Lidhjes Demokratike të Kosovës. Është gabim, do me thonë ajo. A realisht, Lumir Abdixhiku, po e tham publikisht me fakte, le del e le të më demanton, i baj thirrje publike Arban Abrashit, edhe ish kryetarit të Podujevës, Agim Veliu, le dalin le të më demantojnë, që me dy emra po t'i tham, në qoftë se Lumir Abdixhiku nuk ja ka humbë fitoren e 100% të Arban Abrashit në Prishtinë, kur ka fitu Shpend Ahmeti. Dhe me thonë, imagjino që Lumir Abdixhiku ka nej non-stop në zyrat e Vetëvendosjes, e çka mendon ti që stutet kë, me thot, po mi qisin ta incizimet që i kanë incizu, se këta janë të smut që të, do thot, Lumiri ka bo përçarje, qysh e ka hup Podujevën Lumiri? Tuj e inspiru e tuj e këshillu një super doktor të mirë, Ekrem Hysenin, në vend që më ullë e mi thonë ti pa Agim Veliu nuk mundesh me fitu Podujevën, sepse këta u shdosht më bo bashkë LDK-ja, PDK-ja, AK-ja, për me rrëzu Vetëvendosjen Podujevë. Këta nuk kanë kur farë strategjie të veprimit. A po kupton? Dhe Albini ka kop në qëtë pikë, pick, e ka po përçarjet, plogështin që e kanë si parti politike. Unë mendoj, qofsha i gabum, unë e mendoj që në këtë rast, Partia Demokratike e Kosovës është po ashtu e përçame dhe nuk kanë arrit me ull, me i bo matematikat, me hjek i natët personale. Me thonë, X kandidati, për mu nuk ka i mirë, si individ, amo për terenin atje, për qytetarët atje është i mirë. Jo, këta kalkulojnë vetëm boza private, në raport privat. Nor, nuk ka rëndësi unë mas emisionit, a pi kafe me ty, a nuk pi kafe me ty. Ka rëndësi emisioni çfarë vlere ka për mu, a meriton ti me të ardhë në emision, kështu ne kalkuloj kur shkoj në për emisione televizive, për shembull. Po për inote personale, unë 90% s'isha shku hiq në televizione, a? Këta vlo e kanë qite gabimin më të madh që opozita është komplet e shkapërderne. Ju e dini që edhe Fatmiri taktizoj, boni ate, u ofru. E prishi lojën që në start. Po, por nuk po shumë na një iniciativë prej Fatmirit. Tani është pyetje edhe inferioriteti, opozita një vetën inferior, a realisht shumicë është. Po. Tash është edhe një problem, për shkak se edhe Fatmir Limaj tash është në pozicion deri para se me dalë kjo deklarata e ambasadës amerikane, ka qenë i gatshëm për qeveri. Ka thonë të fundit, kena po, po, mu prej tavolinës. Deri në qatë moment, tash mendoj që është një pozicion që po, ndoshta që do të më rishqyrtu atë farë asi për shkak se pa E kanë ka ma shumë vëmendje në zgjedhjeve lokale dhe nuk kanë arrit me analizu shumë mirë 30 shtatori vjen shpejt. Nuk kanë arrit me analizu shumë mirë se ka po rreshtohet Nisma, karshi krejt kësaj deklaratës. Pa u mojtë zgjedhjet, pa u shpallë rezultatet, kur kam pas thonë që s'kena me pos qeveri deri në tetor, kërkush s'ka besu. Tani për shembull që një muj e këtej e kam bo çdo kalkulim. Tash ti po thu deri vitin tjetër. S'kena qeveri deri në mars, harrojmë. Në mars kena me shku në zgjedhje nacionale. Zgjedhje nacionale dhe në rast se nuk kemi një konsensus mes partive politike, një marrëveshje politike se kush ka me kenë president, kush ka me zavendësu Vjosa Osmanin, ne kena me shku pafundësisht se ata të cilët e kanë kriju kushtetutën e Republikës Kosovës, e kanë kriju me sherrë. Po del atje Kadri Kryeziu, po livdohet, po thot jo po, kena... Po, s'po di qa po thot, o jo, Po, aja është të tërtem, po livdohet. Ai koj notën me Enver Hasanin, e kishin notën në duket atë. Jo, ajo është ka hapësirë citate. Hiç kushtetut, ma antikushtetuese, ma antishtet Kosovës, s'kish mujtë kërkush me kurdis. Pse? Nuk mundesh ti me bo asnjë ndryshim të kushtetutës. Pa i pos dy tretat e votave serbe. Po, edhe, edhe po, tyne. Ha? Edhe Dy tretat e kuvendit. 80 vota shqiptare plus edhe tyne do të pos. Gjykata speciale ishte rrëzu menjëherë. E, po, mirë, e po le të bojnë që tash, hajde le të ndryshojnë kushtetutën. Po, le të na bojnë me zgjedh presidentin me vota. Le të del vëlla, më zgjedhet me vota deputetëve. A që Ai shkon shumë. Hashim Thaçi do ke ka qenë pro kësaj ideje. Që më zgjedh me referendum dil voto, zgjedh edhe s'kishim pas ngecje këtu. Dy blloqe. Qysh, po. që tash ti me krejt qët atmosferën që kemi me ambasadën amerikane, mendoj qysh jo? mujna tash me relaksu raportet pak edhe me u kthy vëmendja bashkëpunimi, dialogu strategjik me Kosovën. Falë Nore, ky ke lajmi së tupi. Ça tha Afërdita? Për shembull me këtë referendum me pas dolën për president si kandidat, kjo ma kish dhonë votën. Po besoj që kishte marrë shumë vota. Edhe Nora ta kish dhonë. Që mos, unë nuk po më lejohet me thonë për momentin. A guxoni me fotografu votën ju? Pa fotografi s'ju kisha besu kurrë. Po për që ata nuk po bëhet me referendum. Fjala është mbi gjitha. A ti a pa që tha Rubini sot, a tha që ka majtë fjalën. Te votat e Milaimit jena. Besoj që keme, nëse bëhet me referendum, keme qenë kandidat për president. Po. Me qenë se i ke siguru disa vota. Po. Qysh mujna mi relaksu raportet na me Amerikën? Me SHBA, po, po, ma Unë mendoj që... A duhet prej pikës zero tash, a jemi jo, kogja keq? Jo, prej pikës zero, tash më varet edhe vendimi i gjykatës kushtetuese cili ka me qenë. Unë jam i sigurt që këta... Mas 30-it? Po na tash i kemi po, mësu pak a shumë se që kanë ato gjykata Fakti që këta dulin e sulmun direkt se kjo ke strategji e tyne. Mhm. Këta, duhet qëto me thonë para se me thonë qysh kemi mi relaksu raportet. Do me thonë, prej që jënë bo, prej që jënë kry zgjedhjet me 9 shkurt e deri ditën e sotme ku jemi, gjithmonë Albin Kurti ka tentu me nxjerr argumente që me paraqit opozitën gjithmonë fajtore për krizën e krijume. A në fakt ai e ka kriju krejt krizën, se i ka pas krejt mundësitë me kriju qeverinë, edhe me zgjedhë presidentin vitin e ardhshëm, edhe mundësi e ka pas. Po, ja ka lënë hapësirën opozita me operu qysh ka dashtë. Po, në fakt, po në teren tina kanë punu. Po. Ta gjithmonë kanë, i kanë shku mrapa planeve tina, s'di a mënyrë të vetëdijshme a të pavetëdijshme, po gjithmonë në teren ti kanë punu edhe ati i ka konvenu. Ndërsa, u pa, që ai nuk absolutisht, u ka, s'ka As menja s'i ka shku që PDK-ja ka me ja votu Dimal Bashën për kryetar kuvendi se kurrë nuk e kish qitë. Rrafsh kurrë nuk e kish qitë si kandidat. E kem thonë edhe ma përpara, disa herë. Sa i shihet edhe fytyra e tij aty gjatë seancës, qysh i prishet fytyra komplet. Edhe ai menjëherë Albinit. Edhe menjëherë, po se aty as as aplauz nuk rrej. Unë s'e kum pa fytyrën. As aplauz nuk rrej, as jo, kush që ai ai bëhet nervoz shumë aty. As ka fytyrë. Okej, kjo tjetër sa. Dhe më thonë është, me njëherë e krijoi, e ka pas në xhep, e ka pas në xhep, në fakt, nëse bohet kjo situatë, ai në xhep e ka pas situatën, me kriju situatën tjetër e cila ka qenë kjo me. Qysh mi relaksu, raportet, për shembull tash. Me listën serbe. Amo Dimali është ërneku ma i miri e VV. Tash dhe më thonë, masani, sulmet ndaj ma i mirë. Përfaqësuesi ma i dinjitoz. A vesh tjetër ka me vun maicë këtu, a din tak në bluzë. Unë e qona për studios, nuk rri. Muj me të pa Do më thonë, krijoj argumente, tash, sulmi, argumenti i parë, se gjithçka ka, çdo, çdo element që po bën për me kriju, për shkak se kjo ka përgatitet për zgjedhjet e ardhshme. Edhe me kriju një masë, ose me rujt që të përqindje, ose me rrit përqindjen, eventualisht. Amo shumë jam e bindur që Albini, seriozisht po të tham, fort është tu përgatit me dalë në opozitë.